garantoj se në qofë se ministra, të cilët që të gjithë u kundërvun haptas daljes, edhe pasi shpallëm daljen, bën deklarata kundër meje, kundër personalisht kundër mese, ata e dinin që promotor në atë çështje isha jo vetëm ishin dhe tjerë, po unë po i mbështesja, a më thonë. Kështu bën një seri deklaratash. Por në qofë se ata miqë të mi, do vazhdonin të rridin qeveri pa mbështetjen e Partisë Demokratike, revolucioni do vazhdonte edhe 22 marsi, nuk do mirë të një rezultat më të vogël se që mori. E them këte, e gjitha kjo lëvizje është realisht kundër një njeriut. Në kuptimin e masave, sepse lëvizja nuk është kundër, lëvizja është rikthimi lirish dhe vlerave konservatore në Partinë Demokratike. Ky është qëllimi madhor. Ka një njeri përgjegjës për zhbërjen e këtyre vlerave. Ka një njeri përgjegjës për zhbërjen e opozitarizmit të vërtet. Dhe ky quhet Lulzim Brava apo Lulzim Basha. Nuk di të tjerë unë tjen se ndjej keq ardhje kur i shof, po nuk di të tjerë tjen për një opozit falso. Se këtu është një gjë, është një gjë, do më thënë, do me thënë më falë, ju besoni që në mënyrë paqësore, si rezultati një revolucioni brënda partijak, por që pranohet nga shoqëria, në janar, do të realizohet largimi i një kryetari të cini partia nuk e pëlqen, por që a i ka mbështetësit e vetë, aty brënda? As gjë, a i ka në parti gjithsejtë, si pas polëve, ka 5-6%. Skarm shtetja e